Rutina e mëngjesit si shpejt? Përshëndetje edhe për ty. A ma tregon rutinën e mëngjesit? Lutem, sa zgjohesh Rutinën e mëngjesit. Po. Si çona, e këqyra kom ujë afër e pi një gotë ujë, e çoj çikën prej gjumit po më bo gati. Kush ka me ta lon atë gotë ujit, moj? E lon mramje një shishe se gjatë natës pi ujë shumë. Okej. E paske. E çona, e çoj çikën prej gjumit që më shku në çerdhe, e kryj rutinën në banjo shka kam, kthena, i krej flokt, veshna, e marr çikën, e veshi, dal, e çoj në kopsht, vi në punë, e kryj orarin e punës, shkoj e marr çikën, në çerdhe, shkoj në shpi, E bëj drekën, ulna ha drekë edhe deri në 8:30 mirrna me çikën, 8:30 çikën e shti në gjumë vetë rri edhe pak. Tani mirresh me djalin. Tana mirrna me djalin gjatë natës, po se po kanë shumë e dita. Shumë e kom vajzë. Shumë është vajzë. Për burrin e pata, moj. Po edhe unë për burrin e pata, moj. Po edhe unë për burrin e pata. Burri është shumë vajza. Shumë është vajzë. Me nëzi që ti si në gjumë e di. Më bëm punë kur shka të heq, zi. Zi. Jam me siklet me ta. Tregom qysh qysh po mrrin me ja dala, me qetësua, ça me boa. Vallahe. E dita pak vështirë pi kam vetëm se pi arrit qëllimit. Nja dy tri shuplaka. Kthej kujt anej. Mshili sytë. Na tucën. Edhe fleti. Shumë faleminderit që na thirre. Nale, nale dhunën në familje. Vazhdo me shishe. Mirupafshim.